Unë ju uroj mirësa ardhjen në javën e dytë dhe ditën e pesë të mësimit ton në bindarje në besimit ton në krishtin, me njerëzit që ne i duam, veçanërish gjatë kësaj kohë e krishtlindjeje. Edhe këtu sot, ne do të flasim se sa e veçantë, është historia juaj dhe një nga gjërat e bukura që ne mund të bëjmë gjatë kësaj stine është të ndajmë atë që Krishti ka bërë për ne dhe historia juaj është e veçantë pavarësisht se sa e madhe apo fantastike duket apo sa e vogël edhe jo do më thonë se duket ajo është e veçantë dhe Perëndia do ta përdor historinë tuaj për të prekur jetët e të tjerëve kështu le të mësojmë se si të ndani historinë tuaj sot Ne kemi folur gjithë këtë javë se si të ndajmë dëshmin tonë me të tjerët dhe se si Perëndia i do njerëzit, edhe gjëja më e bukur që ju mund të bëni është të ndani historinë tuaj për mënyrën se si erdhët në njohjen e Krishtit dhe të fuqisë së Perëndisë që është në atë dëshmi, në historinë tuaj. Ju thoni, "E po, historia ime nuk është historia e veçantë." Çdo histori është e veçantë. Kur Jezusi Krishti ka falur mëkatet tuaja, kur ai ka ndryshuar jetën tuaj. Brenda saj është vet fuqia e Perëndis. Më lejoni të ndaj me ju diçka që më ka ndodhur. Un isha pastor i një kishe dhe atje ishte një burr që unë mësova të ndante dëshminë e tij. Edhe unë i thash të lutej edhe që Perëndia të jepte atij dikë me të cilin të ndante dëshminë e tij. Kështu ai u lut edhe tha Perëndi, a mund të më drejtosh tek dikush? Edhe ky burr ishte një avokat. Ai ishte një avokat mbrojtës edhe te ka i shkon një bur që kishte probleme me alkolin. Buri ishte i alkolizuar edhe ishte duke e pyetur atë për një këshil ligjore. Dhe kështu miku im i dha këshil ligjore. Edhe pasta i tha, dëgjot, ti nuk e pse e ti të më dëgjosh mua, por unë thjesht të dëshiroj të ndaj me ty historin time, edhe atë që më ka ndodhur mua. Unë në fillim duat të të bëj një pyet, ja i e pyet i burin, a ke marrë në njëherë ndim me problemin që ke me alkolin? Dhe i tha, jo, jam përpjekur, kam qënë në përspitalia, kam takuar doktor, askush nuk mund të më ndihmoj. Edhe kështu, a i e mori atë skemën e vogël, që unë ndava me ju disa ditë më parë, të jetës të ti, para krishtit, se si erdi a i në njohje në Jezusit, si erdi në zemrën e ti, fali mëkatet e ti, ndryshoj jetën e ti, edhe se si tani po jeton për krishtin, a i vetëm dao në një mënyrë shumë të thjesht, Historin, historin e tij, nuk ishte një histori dramatike, ishte vetëm një histori e thjeshtë se si erdhi në njohjen e Jezusit dhe se si gjeti dashurinë e Perëndis në jetën e tij. Dhe burri filloi të qante dhe ai tha, "Kjo është ajo që më duhet. Kjo është ajo që un kam kërkuar. Kjo është ajo që dëshiroj. Kjo është ajo që më nevojitet në jetën time." Dhe ai burr më thirri mua se jemi eja këtu dhe un shkova atje dhe un u luta për atë burr, edhe ai burr ia dha zemrën e tij Jezus Krishtit. Kështu, atë që Perëndia bëri për mikun tim, Perëndia mund ta bëjë edhe për ju. Dhe me që fjala, ne do të kemi një kohë këtu pas dy javësh kur un do të ndaj ungjillin. Edhe un dua t'ju inkurajoj që ju të ndani dëshminë tuaj me miq tuaj, me familjen tuaj, me njerëzit të cilët ju i doni dhe pastaj ftojini ata të dëgjojnë këtë prezantim për të, të lajmit të mirë të Jezus Krishtit që un do ta ndaj me ju këtu. Edhe un besoj që Perëndia do ta prek zemrën e tyre. Perëndia do të ndryshoj jetën e tyre. Edhe ne do të shohim Perëndin të bëj gjëra të mëdha në zemrën e familjes suaj dhe të miqve tuaj. Kështu un shpresoj që ju po luteni për ata njerëz, që ju i doni kaq shumë, edhe që ju dëshironi të shikni të pranojnë Jezus Krishtin dhe që ju të filloni të ndani dëshmin tuaj me ta. Gjejini ata. Uluni me ta në qetësi edhe tërgojune atyre atë që përëndia ka bërë për ju, edhe shikhtni se qëfar do të bëj përëndia. Shumë ko para se unë të arritë ndaj unë gjillin, disa për e tyre mund të thonë kam nevoj për Jezusin tani. Kështu ju ndani, dëshmin tuaj me ata njerës që ju i doni ka që shumë.